Allahu Akbar fawqa kaydil mu'tadin. Po ditë kiametit çka bën me Allah? Kur thot Allahu Teala se cilit prej krijesave drejta prej njerëzve, Allahu Subhanahu wa Taala 50.000 vjet s'ka më fol hiç robërve të vet. Hiç. Kollaj gjuma me thon 50.000 vjet, veç kujtone 50.000 vjet, 2 mile mbi kokë, 2-3 kilometra e kije mbi kokën tonë dhe dillin, edhe Zoti s'po të fol. Allah Subhanahu wa Taala nuk të fol. Edhe fillon më njerëzit, atëherë vjen mend, u qosha sahabat dinga dan këtu ngu muzikë të madhe. Pse më ngu Kur'anin e ngojsha muzikë? Hoxha po ka haram muzika, po njëri pa thon me krua, hajtë se bën. Edhe sa cigarën, thë ke hoxha haram cigarja, po një hoxh tjetër që pikë cigarën thë ke me krua, hajtë ti vazhdo. Vjen mend krejt atë ditë, a thu Allah tash ka më thon. Njënin pa thon mu në fush Kosovë, rruju se haram cigarë, haram e keni cigarën vllazni. Haram e keni muzikën. Atë ditë kam iran men 50.000 vjet kur të rrini keni me menu. Edhe që ata që ju kanë leju, edhe që ky që pjo thot Allah edhe pejgamberi sallam i kanë dalu. Edhe ki menet me menu qysh më runë si falsha namazet, qysh më kale jeta, shkojsha mirsha kreditet bankës, e me feben, motra tona kanë me menu, pëse si kom mbulu në shamin, pëse si kom mbulu shamin, pëse si kom mbulu flokët e mija, trupin tëp. 50.000 vjetë. E mas 50.000 vjetë, Allah Taala fillon më ju fol, po është i dhënum shumë. Yawma ghadabil akbar, dita e idhrimit madh është ajo ditë. Qëtë Allah që pja thirim emnin për çdo ditë, 5 herë ditë, alhamdulillah keni bo xhamin, Allah ju shtoft ja rabin xhamin. Qëtë Allah kena me thirë në ditë kiametit o petë, qyshe kem thirë në dynja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, që kjo ka me dëshmu për ne në ditë kiametit, kena me thonë o Zot, tyt kena përmen, tyt kena njoft për Allah. Dhe Allah Subhanahu wa Taala na i ka lënë dëshmitar në këtë dynja, dëshmon për ne guri, dëshmon për ne druni, dëshmon për ne gjini, dëshmon për ne njëri, dëshmon për ne çdo gjallës e Allahit në sipërfaqe tokës ka me thonë o Allah që ta emnin të kanë ditë edhe të kanë thirë 5 herë në ditë. La ilaha illallah, Allah i na takoft me Allah. Atëherë Allah Taala i pyet, ju që më keni thirë mu, a keni rënë sejdë dhe Zotit juj? Po ja Rab. Dhe këtë muslimant janë aty, po edhe munafikt janë aty, edhe dyftyrshët janë aty. Që ata që kanë marak me letër njoftim me thonë, po muslimon jam uneve që jam kundo shamiz në shkollë. Zbanë zotni me hinë shamija, na jam i shtep na ek, zbanë shamin. Edhe qaj munafiki, aty ka më konë ditë kiameti. A nuk e njofti palmën ndruni Rasulullah s.a.s. gjamit vetë, që kajti për pejgamberin a.s. se nuk kanë supet e saja, për me majtë hytëbën Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pse e për një sahabin një minber 3 shkallë, dhe kur dhe mi bërë minbera 3 shkallë në gjami, kiameti krisës, dona 3, dona 15, si Firaoni, nalt me hypë, nalt, sa ma nalt me hypë hoqa. S'po dona me po, 3 shkallë sënnet, 1, 2, 3. Pse se kanë super Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, palma kajtë dhe sahabat janë një të zandin. Si kur vorba, si kur zani i tengjerës kur zini, po njët një zanë gjami, s'pë din sahabat që ka bo, për kajtë, atë që kanë mendja druj prejtë që ka. E zbriti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zbriti për minberit, shkoj dhe e vudorën për mi palmë dhe i tha, e lusë Allahin më kam prej palmave gjennetit dhe shujti. Subhanallah, asë si palma musliman të sodit sot s'jan me lyp më taku me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Doj kënë supet veta me pas pejgamberin alaihi salam, nas dojnë në trup tonë një sunet Resulullahit me pas, në ftyrë, në trup, në tesh, namaz, në ibadet.
Hizbin asë një hadis pejgamberit a.s. Asë një sunnet s'don me mbrojt Resulullajt sallallahu aleyhi wasallam. Atëherë i thotë Allahu Ta'ala, hajde një mëranë sejdë. Dhe kretë, Allah në amon soft ja Rab, atë sejdën vendimtare në ditë kiametit. Që ajo është vendimtare. Dhe atë sejdë s'kanë më mund me e ba përveç ata të cilët e kanë të shtrum vetin me sejdën këtë dynja. Dhe kërë thotë Allahu Ta'ala, shkoni në ruku dhe në sejdë, kretë shkojnë munafikve nuk ju shtremohët shpina, i rog beli i rog atine. Ska më me mashtru, si kur që pi mashtru njest me letër njoftim këtë dynja, dhe unë jam musliman, se e mbo sydetën e. Edhe unë jam musliman, se e kom bajramin, ama e luftoj shamin, e luftoj mësim besimi, luftoj dinin, e shaj. E jo t'ja vla, jam është prej sodit mi grah rik fers. Si gjenis ka harami, me nal një trak, me vun, fana, kamen, edhe me mshu rik fers. Që rik. Ama e më konë me femën, kom pas letat hazën në bank, me shku me marë kamat, ama muzikën, CD-n, kasetën, cërë mërë, se hek e vaja. Sot këtheju Rabbel Aleminit. Sot, mas pari, bënë të ubën, para së më tarë dekë. Isë dim, asë njone kur në vjen vdekë. E qësh unë më këthyri i këfërës, të ubën më va, para së më tarë vdekë. Mu pëndu sinqerisht Allahu Ta'ala. Dhe Allahu Ta'ala, alhamdulillah, në ka thirë. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. O ju që keni besu, bani tëubët e Zoti ju, tëubët e sinqert, këshilluse. Me marë i bret njerëzit me thonë, subhanallah, që ky njeri, apëshe, deri dje o kon hajnë, o kon muzikant, deri dje o kon zinaqar, deri dje o kon kur në sejtë s'ka qitë kryt, o kon raki gji, ka rreh grue, fmije, o kon belaja ma halës e qytetit, po sot o bo shambull, e gjenë në gjami, e gjenë të parin, gjdo pun të ibadetit, dhe Allah të kafir, o ju që keni besu, këtheu një Zotit, Zotit për tirë, hecë, o robe jam, hecë, la taqnatu min rahmatillah. Allah për të thot, mos humbni shpresën në rahmetin Allahit. Hec, qësh mësh me ba, shumë të letë e ki, ceremonit veçantë, s'ka të ubja. Që mu tut, kujtën se ka ceremonit veçantë, hoq, du të mi mledhë, hoq, allare, me shtru të darë, kësë po bëjt të ubja. Jo. Kërkuj më si kalzat që ke ban të kalumen, se është shumë gabime madhë të ne që ka thënë, Allah e pedi Zotin e ta di edhe robi, jo, gjëna kërëm kërë këmë bo qështu, jo kërkuj as hoqës, as haqjis, as shpis, as vlajt, as kërkuj më si kalzë që ke bo. Allah e dim të kam shërë, më shile me goj, Allah e ta falë nëse e lip faljen. Kullu ummeti muafa, ka thëmë se këtë umeti imi ka të falë me gjënohet, illa l-mujahirin, përveç atyne që i shpalosin ato. Thanë, kushen ata ja Rasulullah, kushen mujahir, me rë. Tha Muhammed a.s. jenë ata që bëjnë gjënohen natën, Allah ja u fsheh, ata qonë sabah dhe thajra, di që kom bo prapë, kuku, që kom bo me njonën, ose me njonim. Zotë ja ka fsheh, ky kalzën që ka bo. Ditën shkon bën zina, shkon natën ju kalzën ju livdohet, shokva, di që kom bo sot. Kom ma një, këty në Rabbel Alemini si ja u falë pa të ubet posaqme. Shile. Gjunahin, ke ba mbylle. Allah i ta kam ljust, kanë pa, mos e shpalos. Dhe sot këthej Allah i dhe kërkot të uben. Pendo dhe thuj, o Allah, astaghfiruka wa atubu ilejk. Kërkoj falje dhe pendohëm këthejmë të ti. So pa qara arabisht, thujen gjuhën tonë dhe që shtanin zemra, se Allahu e ditë zemër tonë që vërtet je pendu sinqerisht dhe zdon më mu këthuja. Hajde në gjami, jo hoqë, së përvin në gjami, pëse së përvin në gjami? Vala bre hoqë, kur po shak, te të një farnjeri jo hinë gjami, dere dje ku shokone, tash me tëne me hinë,
Zduoq, çfarë arsyetimi? A deri dje kur jepshin ndihma mas luftës, kur s'ka dal prej rendit ndihmave me thonë që ky pis si ton rendun e zvimi ma paketën e ndihmave. Mëse rrit menën, se shumë shpejt Zotit qetë për toke që shika qetë shumë para teje. Si t'ka dhonë Allah i rizk, mëse rrit menën me shku mas rospijave, mas rakisë, mas haramit e vendeve të këqia. Si t'ka dhonë Allah i Zot mirë, shfryzo për Kur'an, jo për muzikë. Si t'ka dhonë bukuri, motrës tonë, le ta shfrytzoje për halalin e vetë, jo për haram. Si t'je frajer i heshëm, le t'knaqën muslimën të këqyrë dhe bën davetin, se si e më i heshëm se Jusufi a.s. që ju shdonë gjysma bukuris umetit Adamit a.s. Gjysma në bukuris në vete ka pas njëri ma i bukur. Në për kur e thiri zonjusha e Egjiptit, hec zonja kur e thiri, hec këtu a kalet hej teleke, hec se une po du me ty me bo zina, ti e robi jem, unë jem zonjusha jote, gruja zotris, Azizit. Kale ma aida Allah, tha Allah i mërujt, o Zot më streho, o Zot, inni akhafu Allah Rabbal Alamin, unë i tut në Allah i ta Zotit botnave. Allah